Pak ditë më parë u arrestua nga shërbimi për çështje të brendshme dhe ankesa Flamur Veliu, shefi i policisë në Patos. Ai ka folur për Report TV një ditë pas lirimit të tij nga gjykata. Veliu ka thënë se lajmi i shpërndar në media se ai është përfshirë në një aksident dhe ka përplasur disa makina nuk është i vërtetë. Shefi i policisë së Patosit sqaron se bëhet fjalë vetëm për një fërkim të lehtë. Sipas tij, shërbimi për çështje të brendshme dhe ankesa i ka bërë testin e alkoolit disa orë më vonë, pasi ai ishte lënë i lirë. Ai ka thënë se shteti duhet të hetojë ata që janë marrë me korrupsion dhe jo personin e tij. Jam arrestuar nga ana e shërbimit të brendshëm. Me pretendimin sepse un kam drejtuar automjetin me përqindje të lartë ose duke qenë i dehur. Po e vërteta nuk qëndron kështu. Un kam kaluar në një rrugë disa orë pasi pata ca shërbime në stacionin policisë Fatosit, pa dashje duke hesur. Është konstatuar një goditje e lehtë e pasqyrave. Dy mjete janë goditur në pasqyrë, po pa asnjë dëm. Ka ardhur patrulla policisë rrugore, ka bërë verifikimet. Me qenë se nuk ishte dëme, çdo gjë shkoi normalisht, është raportuar sallës edhe ne kemi ikur. Është verifikuar makina në sistem, jam shoqëruar në komisariatin e policisë, kemi ndërmjetë rreth 2 orë gjysmë apo 3 orë. Mas 2 orë gjysmë, në kohë që unë kam qenë në gjendje të lirë, jo shoqëruar në ambient të dhomës së sugjerimit, kam pirë një tekje fernet në një lokal aty afër. Kur përshëndi mas 2 ore gjysmë dhe me njëherë në basi unë kam tjerë të tekin e frangetit, mua më shkëpur dhe test e alkoholit. Si pas njoftimit të policisë të datës 30 shtator, Veliu përfshi në një aksident dhe u arrestua nga shërbimi për çështje të brendshme dhe ankesa, pasi si pas policisë, a i pa drejton të makinën në gjendje të dehur. Policia nisi procedimin për shkelje të detyres, ndërsa gjykata vendosi që tjetë arironte, duke lënë në masën e sigurisë detyrim paraqitje.